Ajo që e nisi mbrëmjen për një herë me një intervist ishte Vee Saluma, e cila interpretoi dy këngë. Ile sekretin që është e mundur që nuk dite kur me u plak, që është të ndodhë? Unë nuk po menoj që ashtu, po falë zotit për teknologjin që ka dojtë së fundin. Jo, thjesht e ku marrë jetën pak ma leqëm, nuk po japë shumë zorë, ndoshta ma kam su shumë edhe jetesa në një vend ku të gjithë njerëzit janë chill, janë qetë, janë pa strese. Kështu që besoj që ajo është, nëse komplimentet e tua janë veç vërteta. Që shë gjithë e Prishtinën, e di që është vende i zamrës tënde, po qka do ketë diçka interesante, ndoshta do kthehesh me stilin e njëjtë, të konë përcjell në Instagram, ke paralajmëru që Vera ka me konë shumë e nxehtë. A është e vërtet? Shumë e vërtet, unë jo me fatë që edhe koncertin që kam pas në Shkurt, do ta bëj në të gjitha qytetet, Kosovë dhe Shqipëri, kështu që është një lloj rikthimi imi, pa jo apë shumë siklet prapë, kështu që po mundohem që të krijoj edhe njëherë të rikonektohem me njerëzit, me publikun, edhe po shpresoj që po besoj që edhe publiku ka me pranu këtë pjesë. Se në si e gjete muzikën, ta shta hapim zamrën pak. Dëgjo, unë respektoj shumë punën e gjithkujt. E di që kam punu pa fund këngëtarët edhe nuk janë nol. Edhe di që investimi është shumë i madhë, pavarësisht se mund të duke si kur ke dalë edhe veç ke këndu. Po investimi është shumë i madhë edhe shpirtnor edhe financiar. Unë nuk asnjë nuk kam qenë adhuruse e këngëve që të lancuara çdo dy javë. Për një arsye të vetme të cilën e vërtetova edhe në koncertin tim recital, që mas një kohë kur do me realizu një koncert të andën, ki qef mi pas të pak të në minimum një 10 këngë tua, të cilat i din publiku për mensh edhe i këndon pavarësish gjeneratës, pavarësish kohës. Kështu që vetëm kjo është një diçka që unë nuk e bëj asnjëherë dhe nuk dija kisha ditë me e realizu, sepse unë kom qef që çdo këngë që realizoj me dhoni 100% edhe me majt publikun mend. E di që tash është ajo trend, nuk po i gjykoj kërkon se është trend, por që kjo është çajo që gjeta. E albëria si albërie, duket se vitet janë dalur për të. Shikoni sa në formë duket. Asaj nuk i mungon energjia edhe për të dhënë një prononcim për kamerën e në zonë. Që është e mundur me o do ka që ëllë dhe mësë me ndryshu që sa vjetë kom pa hy. O, zotë, falimin derit. Ja, kjo është, a di, nga njerë thënë feminizëm, po ja një fjale mirë të abon qefin, edhe falim derit. Në faktun qefin s'po të abëj, është realitet në sytë e mi. Unë dua t'i përshëndes të gjithë adhurusit e Zoom. Unë ju kam ndjek her pasere dhe ju falenderoj për përkrahjen e supportin gjatë gjithë kohës. Qka po pratë prej këti koncerti sonte? Pse vendose pikresht tani me shënu një rikëtim në muzikën live dhe pse nuk të ka mungu disa performanca? Oh, t'jemi sinqert, ka mungu në Prishtinë sidomos, duke qenë se jetoj largë edhe detyrimisht je pak shkputesh nga një realitetë. Po me shpirt, jo, asë njerë, si qdo artist më mërë, me ndja ashtu e jetojnë ata, emocionin edhe, me shpirt e zemër jam këtu për ditë, se kam lënë Kosovën kur, po jeta, fëmit, më ka largu një farforme. Ardhja ime në këtë koncert madhështor, mund të them, është iniciator, është Jehona Sopi, që e kam mikesht vjetër, edhe po flisnim, ta ti duhet vish, ta shpo më prit, pëse si shtu një pa koncertin kur tjetë sezonit pak të në korri gusht, ta po shqirimi Prishtinës moj albëri, ta shë koncerti madhë, edhe ta shdo vije ona, se më ka marrë malli. Son te ka artista shumë me emërt shumë të madhë të respektushëm, është privilegjë me qenë skenë, edhe emocion i shumë fisht është, sepse son te e këndoj një ndërkëm të mija më të mira në historitë Shqipërisë, sepse kështu është thënë, Mirësia dhe Vërteta ka hyrë në historitë Shqipërisë si kënga më e mirë 100 vite, edhe unë do të këndoj sonte, sepse ajo këngë personifikon albërinë, personifikon
popullin e Kosovës, 98-a lufta në Kosovë, gjendja e jashtëzakonshme 97-a në Shqipëri, pra për gjithë kombin. Ka qenë... Si është për ty ndoshta me i këndu na këngë të juja, një zëre, ndoshta cila kishë me qenë ajo matës i suksesit për ju? Po kur kënga jeton gjatë, a e shë suksesi më i madhë. Edhe unë këtë e kam pas fatë. Pak pa filluar mbrëmja rritje dhe Ramushë dhe Anita Haradinaj, kjo e fundit nuk i ike pyetjeve me spec. Ishur organizator. Si për herë, Johana din me bo eventet bukra, e ka bo dhe koncertin e vetë, kur e ka pas koncertin recital dë vitin, e ka pas shumë të bukur, mendoj që edhe kësa, edhe Vesa po ashtu, e ka pas edhe në Tiranë që kam qenë unë dhe ka qenë shumë i bukur, pastaj edhe këngëtarët që i ka përmledh në këtë koncert janë gjithë emrat të mirë dhe që din të bojnë atmosferë të mirë dhe kështu që besoj që edhe ne do kënaqemi. Pastaj ka fillu vera, ka fillu sezoni i koncerteve, i ahengjeve, eventeve të bukra e të mira. Anita, më së mbërtet, po do të më të avu dhe një pyetje që u interesan krejt njerëzve, a je opinioniste ende, a do t'jesh? Se a jam unë opinionista, ajo nuk dihet për shkak se varet prej produksionit. Unë i kam dy edicionet Big Brotherit që kam qenë opinionista. Në regull është me qenë edhe këtë vit, prap do e kisha pranu, se ka qenë pun dëmëdhën shumë e këndshme edhe shumë interesante nga ajo që unë kam bo përjetësisht në televizion. Dëmë pëlqente, por gjithës edhe mësë me qenë prap jeta vazhdon prap në televizion dhe jemi.